अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने का ज़िक्र हो रहा था। आज उसी सिलसिले में बैतुल मक़दिस की फतह Po vjon përmendja e periudhës së Hazrat Umerit radhiyallahu anhu उसका ज़िक्र dhe sot në vijim të kësaj teme do të diskutohet dhe do të përshkruhet fitoria e Jeruzalemit, e cila u shënua në vitin 15 pas Hijretit. Ushtria muslimane, e cila drejtohej nga Hazrat Amr ibn Asi radhiyallahu anhu, kishte rrethuar Jeruzalemin dhe më pas ju bashkua edhe ushtria e Abu Ubaides radhiyallahu anhu, हज़रत उमर रज़ी अन्हु të detyruar nga rrethimi i qytetit dhe duke qenë të mbyllur brenda mureve, të krishterët ofruan marrëveshjen e paqes, por me kushtin që këtë marrëveshje ta lidhte, ta nënshkruante vetë Hazrat Umeri radhiyallahu anhu. दूसरी रवायत में है कि आपने Kur Hazrat Abu Ubaida njoftoi Hazrat Umerin për këtë kusht, ai komendoi me sahabat dhe ju kërkoi mendimin për këtë çështje. हज़रत उमर का ये सफ़र Hazrat Aliu sugjeroi që Hazrat Umeri radhiyallahu anhu duhet të shkonte në Jeruzalem për këtë marrëveshje dhe Hazrat Umeri e vlerësoi dhe pëlqeu këtë mendim dhe e caktoi Hazrat Aliun si zëvendës të tij. तो रवायत में है Sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Umeri kishte caktuar Hazrat Osmanin si kryetar të Medinës dhe u nis drejt Jeruzalemit. Ky udhtim nuk qej diçka e zakonshme, por përmes tij पर सवार थे और चंद साथी मुहाजिरीन और Hazrat Umeri radhiyallahu anhu synonte tu kallte kundërshtarëve frikë dhe mbi zotrimin e muslimanëve. Megjithatë, कुछ सत्तू और एक लकड़ी का प्याला था और उस पर सवार थे। sipas rrëfimeve kur u nis karvani i Hazrat Umerit radhiyallahu anhu, ai nuk shoqërohej as me ritmin e tambureve dhe as me madhështinë e trupave ushtrake. तो ज़मीन कांप उठती थी। Madje ai nuk kishte as ndonjë tend të thjeshtë. Hazrat Umeri ishte hipur në një kalë dhe shoqërohej nga disa muhaxhir सफ़र का हाल dhe ensar. लेकिन तफसील नहीं है इसमें। बहरहाल Sipas një rrëfimi, Hazrat Umeri radhiyallahu anhu shoqërohej vetëm nga një shërbëtor dhe si ushqim kishte marrë miellin e bluar nga qiqrat, një tas druri dhe ishte hipur në deve. Megjithatë, kudo që përhape lajmi i udhëtimit të tij dhe ardhjes së tij në Jeruzalem, të gjithë ishin të frikësuar. इस बारे में तबरी ने में लिखा है Këtu është dhënë një përshkrim i shkurtër i këtij udhëtimi, por atij i mungon hollësi. जिसमें उनसे इमदाद भिजवाने की दरख्वास्त की। Në lidhje me pyetjet se kush i kishte rrethuar Ilijen, në të cilin ndodhej Jeruzalemi dhe kush e kishte ftuar Hazrat Omer radhiyallahu anhu për të ardhur deri në Jeruzalem, तजवीज़ किया हज़रत अमर बिन आस ने ख़त भेजा। ne kemi shpjegim nga Teberiu, i cili ka shkruar që Amr ibn Asi radhiyallahu anhu i shkroi një letër Hazrat Umerit dhe i shtroi kërkesën për të dërguar më shumë forcë ushtarake. Hazrat Amri i kishte shkruar
Unë jam I përfshirë në luftra më të përgjakshme dhe ka një sër qytetesh të cilat akoma nuk janë pushtuar. Prandaj jam në pritje të urdhërit tuaj. फिर हज़रत उमर ने लोगों में अपने सफ़र की मनादी करा दी। Me të mbritur këtë letër, Hazrat Omeri kuptoi se Hazrat Amri duhet të kishte shkruar këtë letër pas hulumtimit të plot. Pastaj ai I njoftoi njerëzit se po nisen në udhëtim dhe kështu u nis drejt Jeruzalemit. इसका सबब दरअसल ये पेश आया था Teberiu gjithashtu ka shkruar se ardhja e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu kishte një arsye. Pra, kur Hazrat Abu Ubaida kishte mbritur në Jeruzalem, banorët e vendit shprehen dëshirën për të lidhur marrëveshjen e paqes, por me kushtin që Hazrat Omeri radhiyallahu anhu në cilësinë e kryetarit të muslimanëve, gjithashtu të merrte pjesë në ceremoninë e lidhjes së paqes. तो हज़रत उमर मदीना से रवाना हो गए। Kur Hazrat Abu Ubaida e njoftoi Hazrat Omerin për këtë kusht, ai më njëherë u nis nga Medina. बाज़ मुर्रिखीन का Megjithatë, ka disa historian të cilët nuk pajtohen me mendimin हवाले से तारीफ që Hazrat Abu Ubaida ishte iniciatori I ardhjes së Hazrat Omerit radhiyallahu anhu në Jeruzalem. Për shembull, Muhammad Hussein Haikeli shkruan, मक़सद का मुआसरा किया जैसा कि तबरी është e rëndësishme që të theksohet se ky rrëfim të konsiderohet I pavërtet. उमर के शाम Pra, mendimi që Hazrat Halid ibn Velidi dhe Abu Ubaida bashkërisht ose veçmas kishin rrethuar Jeruzalemin, ashtu siç e kishin siç e kanë cituar komentuesit e mëvonshëm, Teberiu ibn Asiri dhe ibn Kathiri, është I pavërtet. Sipas transmetimit të Teberiut, arsyeja pse Hazrat Omeri kishte ardhur në Levant ishte që kur Hazrat Abu Ubaida I vuri rrethimin e Jeruzalemit, banorët e qytetit kërkuan marrëveshjen e paqes mbi të njëjtat kushtet në të cilat muslimanët kishin nënshkruar marrëveshjet në vendet e tjera të Levantit. Megjithatë, përpos atyre kushteve, ata shtuan dhe kërkesën që Hazrat Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu të vinte personalisht për të mbyllur këtë marrëveshje. शहरों के आसपास फतुहात में Hazrat Abu Ubaida çoi këtë njoftim në oborin e kalifatit dhe Hazrat Omer radhiyallahu anhu u nis nga Medina. जमा कर रहा था कि उन्हें उल्टे पाँव Teberiu nuk konsideron të vlefshëm këtë transmetim, duke argumentuar se në kohën e rrethimit të Jeruzalemit, Hazrat Abu Ubaida dhe Hazrat Haliti ishin të angazhuar në fitoret e Halepit, Homsit, Antakias dhe të qyteteve të tjera të prafërta. Ndërsa Herakleusi gjithashtu po mobilizonte ushtri nga kampi I Rohës me qëllim që të detyronte zëmbrapsjen e muslimanëve. इंतहा में बढ़ते चले जा रहे थे Të gjitha këto ngjarje kanë ndodhur në vitin 15 pas Hijretit, përgjithsisht në vitin 636. Është fakti I njohur që rrethimi I Jeruzalemit kishte zgjatur për disa muaj dhe në të njëjtën kohë këta dy kryekomandant po pushtonin vrulshëm tokën siriane. Madje ata e kishin detyruar Herakleusin të strehohej në kryeqytetin Ruha. रिवायत और बाकी रह जाती है कि बैतुल मक़दिस का मुहासरा Pra, ky mendim që njëri ose këta dy udhëheqës kishin rrethuar Jeruzalemin, ndërsa ata ishin të zënë në fushatën ushtarake të Levantit, është diçka që nuk përputhet me provat. का मुकाबला किया Pra, me provat historike. Pra, jemi të detyruar të përjashtojmë këtë transmetim. मुकावमत से इत्तेफाक रख Tani mbetet transmetimi tjetër, हो रहा था sipas të cilit rrethimi I Jeruzalemit ishte मुख्तलिफ ज़मानों bërë nga Hazrat Amr ibn Asi dhe ky rrethim kishte gjatur për disa muaj. हैकल मजीद लिखता है कि ताज्जुब है कि हज़रत उमर Sipas Teberiut, banorët e qytetit Jeruzalem i u përgjigjen sulmit të muslimanëve me trimëri dhe vendosmëri të madhe. Sipas nesh, ky mendim është I drejtë, pasi ky përshkrim përputhet me qëndrimin e banorëve të Jeruzalemit që ata kishin shfaqur ndaj të gjithë sulmuesve të jashtëm. लगातार भी Muhammad Hussein Haikeli gjithashtu shkruan, është e çuditshme që Hazrat Omeri shkon me ushtrinë e tij vetëm për të mbyllur marrëveshjen e paqes dhe për ekzekutimin e saj. Po ashtu, është e çuditshme gjithashtu se pse banorët e Jeruzalemit kërkojnë ardhjen e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu vetëm për të nënshkruar marrëveshjen e paqes, edhe pse ata dinin se çdo karvan që do të udhëtonte nga Medina drejt Jeruzalemit pas një pushim dhe ndalim, atij do të duheshin
plot 3 javë. Prandaj për mendimin tim, periudha e gjatë e rrethimit dhe letrat e Hazrat Amr ibn Asit, në të cilat ai kishte përshkruar fuqinë e kundërshtarit dhe i kishte kërkuar mbështetje ushtarake, të gjitha këto kishin kontribuar që Hazrat Omeri radhiyallahu anhu nuk mund të duronte më. Prandaj, kur Hazrat Amr ibn Asi sërish i kërkoi më shumë forcim ushtarak, Hazrat Omeri gjithashtu u nis vetë me ushtrinë. Gjatë udhëtimit ai u vendos në Xhabje, e cila ndodhej midis shkretëtirës së Levantit dhe territorit të Jordanisë. Ndërkohë, Hazrat Abu Ubaida dhe Hazrat Haliti, pas fitores së Levantit, gjithashtu ishin liruar nga luftrat. Hazrat Omeri u dërgoi porosin atyre që të takonin në Xhabje me qëllim që ai të konsultohej me ta dhe me oficerët e tjerë të ushtrisë. Dhe pas këtij diskutimi të arrinte plan veprimin më të mirë për të shënuar fitoren e Jeruzalemit. Etrebuni dhe Sofroneiusi gjithashtu mësuan për ardhjen e Omerit radhiyallahu anhu. Ka një mosmarrveshje në lidhje me këta emra. Në librat arab, ky emër është shkruar si Ertebun, por Hekeli e konsideron të pasakt. Sipas kërkimit të tij, ky emër është Etrebun e jo Ertebun. Po ashtu emri Sofroneius është përmendur në librat arab si Sofronius. Pastaj, duke biseduar me Hazrat Abu Ubaiden dhe Hazrat Halitin, ai kishte mësuar se çfarë kishte ndodhur në Siri. Pra, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu i kishte ftuar që të hartonte ndonjë strategji. Ai gjithashtu dinte që kryekomandant kundërshtar, pra Etrebuni dhe Sofroniusi, nuk mund të ruajnë gjendjen aktuale në Jeruzalem për një kohë të gjatë, pasi situata në të ardhmen do të ishte më e vështirë. Sidoqoftë, Etrebuni mori pak ushtri me vete dhe fshiu razi shkoi në Egjipt. Ndërkohë, një prift i moshuar, i cili po mendonte për sigurinë e tij, nisi bisedat me muslimanët për të arritur një marrëveshje paqeje. Ai gjithashtu dinte se prisi besimtarëve ndodhet pikërisht në Xhabje, prandaj ai shtoi si kusht për të nënshkruar këtë marrëveshje që të vinte Hazrat Omeri personalisht, me që distanca midis Xhabjes dhe Jeruzalemit nuk ishte aq e madhe, prandaj një kërkesë e tillë nuk mund të refuzohej. Hekeli beson se mendimi i tij në lidhje me sulmet në Siri dhe Palestinë përputhet me kronologjinë historike të ngjarjeve. Në lidhje me bisedimet që u zhvilluan me Hazrat Omerin radhiyallahu anhu, pas marrjes së këtyre letrave, është shënuar se si ai mblodhi të gjithë sahabët e nderuar dhe u konsultua me ta. Hazrat Osmani ishte i mendimit se të krishterët janë friksuar dhe kanë humbur çdo shpresë. Prandaj, nëse edhe ju u refuzoni kërkesën, kjo do të jetë një poshtrim për ta, dhe duke ditur që edhe muslimanët i kanë shpërfilur, ata do të dorëzohen pa kusht armët e tyre. Por mendimi i Hazrat Aliut ishte ndryshe nga Hazrat Osmani. Ai e këshilloi Hazrat Omerin që të shkonte deri në Ilja. Ai i tha se muslimanët kanë duruar dimrin, luftën dhe vështirësitë e një qëndrimi kaq të gjatë. Andaj nëse ju do të vizitoni ata, kjo vizitë do të sigurojë paqen, stabilitetin dhe mbarësinë si për ju, po ashtu për muslimanët në përgjithësi. Por nëse ju do të zhgënjeni ata nga mos shkuarja, si dhe nga mundësia e një marrëveshje, kjo nuk do të ishte një veprim i dobishëm. Në anën tjetër, armiku do të mbetet i sigurt brenda mureve të fortesës dhe shumë shpejt do t'i mbrin forcimet dhe ndihmë ushtarake nga vendi si dhe nga perandori bizantin, pasi Jeruzalemi gëzon një status të veçantë për ta dhe është vend pelegrinazhi për ta. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu e pëlqeu këtë mendim dhe pranoi atë. Në këtë udhtim, përveç muhaxhirëve dhe ensarëve, Hazrat Omerin e shoqëronte edhe Hazrat Abbas ibn Abdul Muttalibi. Në lidhje me këtë udhtim ka një transmetim nga Abu Said Mekburi. Ai tregon se gjatë këtij udhtimi Hazrat Omeri radhiyallahu anhu pas namazit të sabahut qëndronte me shokët e tij dhe u drejtohej me këto fjalë: Lavdërimi është i Allahut, i cili na nderoi përmes Islamit dhe besimit,
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और hame aapke ai na lartësoi përmes të dërguarit të Allah të tij sallallahu alaihi wasallam, na udhëzoi nga errësira dhe na bashkoi ndërkohë ishim të përqarë në grupe. और दुश्मनों के मिल मुकाबले Allahu na mbushi me dashuri dhe përmes profetit sallallahu alaihi wasallam na caktoi, na vendosi në qytete të ndryshme dhe na bëri vëllezër me njëri tjetrin. भाई भाई बना दिया Andaj falenderoni Allahun e Madhërisëm për këto mirësi dhe kërkojini e tij më shumë. और इससे मजीद Lutuni Allahut që ai të ju bëj falënderues për këto dhunti dhe t'ju plotësojë ato, sepse ai kërkon për kushtimin tuaj ndaj tij dhe plotëson dhuntitë e tij mbi njerëz falënderues. कि वो तुम पर उन्हें पूरा Gjatë këtij udhëtimi nga fillimi deri në fund, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu e përsëriste këta fjalë गुजारों पर pra çdo mëngjes dhe nuk e ndërpreu këtë mesazh dhe përsoli atë çdo ditë. लेकर वापस तशरीफ Udhëheqësit musliman tashmë ishin njoftuar se ata duhet të takoheshin mes Omerit radhiyallahu anhu në xhabie. की पैगाम रोजाना देते थे Sipas të dhënave, Yazid ibn Abu Sufjani dhe Halit ibn Velidi kishin mirëpritur Hazrat Omerin radhiyallahu anhu në xhabie. इत्तला के मुताबिक यजीद बिन अबी सुफियान और खालिद Me që ata jetonin në Siri, tashmë nuk e kishin më atë thjeshtësinë arabe. Kur ata dolën para Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, ata kishin veshur mëndafshin, jelekun, veshjet ceremoniale dhe luksoze. Nga veshjet e stolisura dhe paraqitja jashtme, कबाएं थीं ata po dukeshin si jo arab. Kjo gjë ngjalli pa kënaqësi dhe zemërim Hazret Omerit radhiyallahu anhu. Ai u hodhën nga kali, pra zbriti nga kali dhe qelloi ata me ca guralexhe, tha: "Kaq shpejt i keni përvetësuar zakonet dhe traditat ju arabe?" Ata i thanë: "Poshtë këtyre veshjeve ne i mbajmë armët, domethënë nuk kemi harruar artin e luftimit." Hazrat Omeri u pranoi këtë arsyetim, duke thënë që nëse me të vërtetë këtë veshje e mbanin vetëm për paraqitjen e jashtme, ndërkohë poshtë tyre i kishin ruajtur traditat arabe. एक रिवायत में मज़कूर है कि यजीद Sipas një transmetimi, Yazid ibn Abu Sufjani kishte thënë: "O prijesi besimtarve, ne kemi veshje dhe kuaj të mjaftueshëm. Kemi kushtet më të mira të jetesës dhe sendet kushtohen më lirë këtu. Megjithatë muslimanët janë në të njëjtën gjendje अगर आप ये सफ़ेद që ju pëlqen juve. Nëse ata vishin e të bardha dhe hipin në kuaj të fuqishëm dhe ju ushqejnë muslimanët nga drithra dhe të lashtat e bollshme, kjo do t'ua përforcoj popularizimin dhe do t'i kontribuoj në mirëqeverisjen tuaj dhe mirëqenien popullore. Politika e tillë do t'i shtojë madhështinë në sy të popullsisë jo arabe." इस पर हज़रत उमर ने Hazrat Omeri u përgjigj: "O Yazid, kurse si jo? Pasha Allahun, on nuk do të ndryshoj këtë gjendje dhe këtë paraqitje, मैंने अपने दोनों në të cilën kam lënë dy miq të mi, domethënë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekrin. सुना रहा था उनके Unë nuk do ta përvetësoj stolin dhe shkëlqimin e jashtëm vetëm për hir të njerëzve. Unë ना मुझे मेरे friksohem se një sjellje e tillë do të më njollos dhe poshtrohe para Zotit. Unë nuk dua që pozita ime të ngrihet në sy të njerëzve, ndërkohë ajo të zvoglohet para Zotit. Kështu, Hazrat Omeri vijoi sjelljen e tij ashtu siç ishte në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe në periudhën e Hazrat Abu Bekrit radhiyallahu anhu derisa ai u nda nga kjo jetë. Si u arrit marrëveshja midis muslimanëve dhe të krishterëve? Në lidhje me vendin ku ishte arritur kjo marrëveshje, shumica e historianëve kanë shkruar që marrëveshja midis muslimanëve dhe të krishterëve ishte nënshkruar në xhabie. का मुआहदा Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu ishte ndenjur në mes të muslimanëve, pra në mes të rrethit të ushtarëve musliman, saka që u shfaqën në horizont disa kalorës, të cilat po vinin me shpejtësi dhe shpatat po u vringëllinin nga larg. Muslimanët me njëherë siguruan pozicionet e tyre. Kur Hazrat Omeri radhiyallahu anhu vriti këtë zgjurmë dhe lëvizjen e ushtarëve, ai pyeti se çfarë kishte ndodhur. Njerëzit e njoftuan për kalorësit të cilët po i afroheshin kampit musliman. Ai siguroi sahabët dhe tha: "Mos u shqetësoni, ata kanë ardhur vetëm për të kërkuar paqe." Këta ishin banorët e Iljes dhe Hazrat Omeri radhiyallahu anhu u dorëzoi traktatin e paqes. ये भी लिखा
लिखा है कि मुआहिदा जाबिया में हुआ था। Sipas një burimi tjetër, Allama Bulazari dhe Muhammad Hussein Haikali kanë shkruar që marrëveshja e paqes në vend të Gjabjes ishte nënshkruar në Ilije. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये वो अमान है Megjithatë, Muhammad Hussein Haikali në veprën e tij gjithashtu ka shkruar që marrëveshja ishte nënshkruar në Gjabje. उनकी जानो माल जान Fjalët e këtij traktat paqeje në nënshkruar midis muslimanëve dhe banorëve të Ilijes sipas Teberiut janë si në vijim. घरों में क़याम नहीं करेगा और ना वो गिराए जाएंगे। Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit. Këta traktat u ka dhënë robi i Allahut dhe prisi besimtarëve Omeri, banorëve të Ilijes. U sigurohet mbrojtje për nderin, pasurinë, kishat dhe kryqet e tyre, po ashtu i garantohet mbrojtje mbar popullit pavarësisht nëse dikush është i sëmur apo i shëndosh. Asnjëri nuk mund të strehohet në përkishat e tyre dhe nuk do të lejohet shembja e tyre. Nuk do të zvogëlohet asgjë nga sipërfaqja e kishave dhe nuk do të lejohet cënimi i kryqeve të tyre dhe as nuk do të preket pasuria e tyre. Në çështjen e fesë nuk do të bëhet asnjë shtrëngim dhe imponim dhe nuk do të nxirret asnjë telashe. Në Ilije nuk mund të banojë ndonjë hebrej dhe banorët e Ilijes duhet të paguajnë gjizjen sikur banorët e qyteteve të tjera. Ata duhet të dëbojnë nga Ilija bizantinët si dhe ata që nxisin trazira në vend. Çdo kush që vullnetarisht largohet nga qyteti i jepet mbrojtje për jetën dhe pasurinë derisa të mbërrinë destinacionin e tij. और एलिया में जंग से Ndërsa ata që duan të jetojnë në Ilije janë të mbrojtur, por ata duhet të paguajnë gjizjen. तो उन पर भी अहले एलिया की तरह जिजिया देना होगा। Nëse dikush nga banorët e Ilijes dëshiron të bashkohet me bizantinët, duke lënë vendin, le të dijë se kishat dhe kryqet dhe ikonat e të tjerë do të jenë nën mbrojtje. Edhe nëse ata shpërngulin nga Ilija, pronat, falltoret dhe ikonat e tyre nuk do të cënohen. Nga banorët e Ilijes, ata që janë marrë me punë bujqësore dhe nëse nuk largohen nga tokat e tyre, ata gjithashtu duhet të paguajnë gjizjen si qytetarët e tjerë. Kushdo që dëshiron të ndjek bizantinët dhe të shpërngulet nga Ilija, atij nuk do të kërkohet gjizje. Derisa pra kushdo që dëshiron të ndjek bizantinët dhe të shpërngulet nga Ilija bashkë me të, ai nuk do të pengohet, ndërsa ai që dëshiron të kthehet në shtëpinë e tij, në tokën e tij, atij nuk do të kërkohet gjizje derisa të korr të lashtat, pra ai do të kërkohet gjizje vetëm atëherë kur i kanë siguruar të ardhurat. Të gjitha pikat e përmendur në këtë marrëveshje gëzojnë beslidhjen e Allahut, të dërguarit të Allahut, të tij sallallahu alaihi wasallam, të kalifëve dhe të besimtarëve, derisa edhe qytetarët e Ilijes vijojnë të paguajnë gjizjen që është përgjegjësia e tyre. Kjo marrëveshje mbante dëshminë e Hazrat Khalid ibn Walidit, Hazrat Amr ibn Asit, Hazrat Abdurrahman ibn Aufit dhe Hazrat Muawija ibn Abu Sufjanit. Në veprën Tarikh ibn Haldun janë përmendur disa çështje që vërtetohen nga kjo marrëveshje. E para, muslimanët nuk kanë përhapur fenë e tyre me anë të shpatës. Së dyti, gjatë sundimit të tyre, fetë e tjera gëzonin lirinë e plot. Së treti, popujt e tjerë nuk detyroheshin për të paguar gjizjen, ata kishin mundësinë për të zgjedhur qëndrimin e tyre dhe për të paguar gjizjen, dhe në të dyja situatat atyre u ishte garantuar mbrojtje. Kur lajmi i një traktati të tillë mbriti në Ramallah, banorët e këtij vendi gjithashtu dëshironin të lidhnin një marrëveshje të tillë me prisin e besimtarëve. E njëjta ishte aspirata e popullit të Palestinës. Hazrat Omeri gjithashtu shkroi një letër banorëve të Ludit dhe më vonë në jurisdiksionin e tij e këtij qyteti u shtuan edhe qytete të tjera, të cilat kishin pranuar autoritetin e muslimanëve. Në këtë letër Hazrat Omeri radhiyallahu anhu kishte premtuar banorëve të Ludit sigurinë e jetës, pasurisë, vendeve të adhurimit, si dhe kishte garantuar mbrojtjen e çdo njeriu qoftë i shëndosh apo i sëmur, si dhe të gjitha feve që praktikoheshin atje të gëzonin liri të plotë. Ai gjithashtu u tha që nëse do të paguanin gjizjen si qytetet e tjera të Sirisë, atyre nuk do të bëhet shtrëngim në çështjen e fesë, madje nuk do të krijohen probleme për dikë, vetëm për shkak të mosmarrëveshje në besim.
Kur Hazrat Omeri radhiyallahu anhu përfundoi këto detyra, ai caktoi 2 administratorë për Palestinë dhe ndau territorin e vendit në 2 pjesë, kështu Ramallah u bë kryeqyteti i Alqama ibn Hakimit dhe Ilia u zgjodh qendra për territorin e Alqama ibn Mejazizit. Pastaj Hazrat Omeri radhiyallahu anhu mbriti në Jeruzalem. Kjo ngjarje është përshkruar në histori në këtë mënyrë. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu lidhi një traktat me banorët e Ilias dhe u garantoi mbrojtjen e paqe. Pastaj ai vendosi ushtrinë në Ilije dhe nga Gjabja u nis për në Jeruzalem. Sipas përshkrimit në histori, kur Hazrat Omeri hipi në kal, ai ndjeu që për shkak të dhimbjes në këmbë kali i tij çalonte pak. Pastaj i solën një kal të rasës turke, por ai nisi të ngrihej qirisi. Dhe Hazrat Omeri zbriti prej tij. Pas disa ditësh, Hazrat Omeri kërkoi kalin e tij, i cili po trajtohej. Hazrat Omeri vazhdoi të kalërojë derisa të mbrinte në Jeruzalem. Kështu, kur i afrua qytetit, Hazrat Abu Ubaida radhiyallahu anhu dhe komandantët ushtarak erdhën për ta pritur. Veshjet e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu ishte shumë e thjeshtë dhe muslimanët duke menduar për reagimin e të krishterëve i ofruan veshjet të stolisura dhe të shtrenjta. Por ai i refuzoi dhe tha: Zoti na ka nderuar përmes Islamit dhe na mjafton ky nderim. Priftërinë të krishterëve vetëm i dorëzuan qelsat e qytetit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Hazrat Omeri në fillim shkoi në xhamin Aksa, pastaj erdhi dhe vizitoi falltoren e të krishterëve. Kur përfundoi shtitjen e kishës, kishte vajtur koha e namazit. Të krishterët i dhanë leje për të falur namazin, por Hazrat Omeri mendoi që nëse ai do të falte në kish, atëherë ndoshta brezat e ardhshëm musliman duke u bazuar në këtë veprim do të bënin ndërhyrjen e falltoret e të krishterëve. Prandaj ai fali namazin jashtë objektit. Gjatë qëndrimit të tij në Ilije, udhëhecit e ushtrisë muslimane nisën të ftonin Hazrat Omerin në Gosti. Ata përgatisin ushqimin dhe pastaj e ftonin Hazrat Omerin radhiyallahu anhu në çadrën e tyre. Hazrat Omeri nderonte ata duke u pranuar ftesën, megjithatë Hazrat Abu Ubaida nuk e ftoi Hazrat Omerin kurrë për Gosti. Atëherë një herë Hazrat Omeri e pyeti: "Përveç jush nuk ka mbetur ndonjë udhëheqës të mos të më ketë ftuar për Gosti?" Hazrat Abu Ubaida i u përgjigj: "O prijesi besimtarëve, druhem që nëse pranuat ftesën time, ju nuk do të jeni në gjendje të kontrolloni syt tuaj. Domethënë, do të emocionoheni." Hazrat Omeri hyri në tendën e tij dhe çfarë sheh brenda? Aty brenda nuk kishte asgjë përveç shalës së kalit të Hazrat Abu Ubaidas. Ajo i shërbente gjithashtu si dyshek dhe jastëk, ndërsa në një qoshe të tendës kishte bukë të thatë. Hazrat Abu Ubaida e mori atë dhe shtroi para Hazrat Omerit radhiyallahu anhu dhe mbi tokë ai gjithashtu soli një poçe balte me ujë dhe krip. Kur Hazrat Omeri i pa këtë gjendje, ai nuk u përmbajt dot dhe i përloturi përqafoi Abu Ubaidën. Hazrat Omeri tha: "Jeni vëllai im, nuk ka asnjëri nga shokët e mi që të mos ketë marrë një pjesë nga kjo dunja dhe bota të ketë marrë një pjesë prej tij. Përveç jush." Hazrat Abu Ubaida i tha: "A nuk ju kisha nëftuar që herët se në tendën time ju nuk do të përmbani dot syt?" Pastaj Hazrat Omeri doli jashtë. Ai madhroi dhe shëntroi Allahun e Madhërisëm, ashtu siç i takon, dhe i dërgoi salavatet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj tha: "O musliman, sigurisht Allahu ka përmbushur fjalën e tij. Ju ka mbështetur kundër armiqve dhe ju ka bërë trashëgimtar të atyre vendeve dhe ju ka dhënë autoritet dhe pushtet në tokë. Prandaj duhet të falënderoni Zotin tuaj. Shmangëni çështjet të ndaluara, sepse veprimet të ndaluara burojnë nga mosmirënjohja e dhuntive. Shpesh ndodh që nëse një popull të cilit Allahu i ka dhënë dhuntit tregohet mosmirënjohës dhe nuk nxiton në kërkim falje, Allahu gjithashtu e poshtron ata. U merr të gjitha nderimet dhe cilësitë dhe dhuntit dhe i mbizotron armiqt mbi të. Me që mjaft udhëheqës ushtarak dhe oficer ishin mbledhur në Ilije, prandaj Hazrat Omeri qëndroi disa ditë atje dhe lëshoi disa udhëzime të rëndësishme. Një ditë Hazrat Bilali ju ankua Hazrat Omerit radhiyallahu anhu dhe tha: "O prijesi besimtarëve, oficerët tan ushqehen me mish zoq dhe me bukë prej miellit të imët, ndërkohë muslimanët të thjesht nuk gëzojnë as ushqimin më të rëndomt, më të thjesht." Hazrat Omeri u kërkoi sqarim oficerëve të cilët i thanë se të gjitha produktet janë të lirë këtu. Në të njëjtin çmim që ata paguanin për bukë dhe hurma në Hijaz, ata mund të blinin mish zogu apo bukë të butë.
Atëherë Hazrat Omeri nuk I ndaloi oficerët nga ushqimi I tyre, por u dha porosi që përveç pagës dhe pjesë në plaçkat duhet I caktonin dietën çdo ushtari. Kjo ngjarje është përmendur më hollësisht në një vend tjetër. Hazrat Yazid ibn Abu Sufjani I tha Hazrat Umerit radhiyallahu anhu, çmimet në këto qytete nuk janë të larta dhe me të njëjtën çpag ata mund të kalonin një periudhë të gjatë. Këto që I ka përmendur Hazrat Bilali mund të blihen më lirë këtu. Hazrat Omer Faruku u tha, po që ashtu, atëherë gëzoni këto ushqime dhe hani derisa të ngopini. Por unë nuk do të largohem nga këtu derisa nuk më dorëzoni listën e produkteve si dhe çmimet e tyre të ndërsjella. Unë ju miratoj buxhetin për muslimanët e doba që jetojnë në qytete apo fshatra. Ju duhet I furnizoni ata me drithrat, mjaltin dhe vaj ullirin sipas nevojave të tyre. Pastaj ai u drejtua muslimanëve të skamur apo e të papërkrahur dhe u tha, unë kam miratuar një listë për ju, nga e cila udhëheqësit tuaj do t'ju furnizojnë. Megjithatë, ky furnizim do të jetë përpos asaj që unë do t'ju dërgoj nga Betul Mali, pra nga drejtoria e financës. Nëse ndonjë administrator nuk ju furnizon me ushqime, duhet të më dërgoni ankesë dhe unë do ta shkarkoj me një herë nga detyra. Gjatë qëndrimit të tij në Ilije, një ditë ishte koha e namazit dhe njerëzit u lutën Hazrat Omerit radhiyallahu anhu me këmbën ngulje që ta porosiste Hazrat Bilalin për të thirrur ezanin. Hazrat Bilali u përgjigj, isha zotuar se pas të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam kur nuk do të thirrja ezanin për dikë. Megjithatë, unë do t'ju zbatoj urdhërin. Kur sipas porosisë Hazrat Omerit radhiyallahu anhu Bilali nisi ezanin, të gjithë sahabe u kujtua koha e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kjo I kishte përmalur aq shumë saqë ata qanin me dënes. Hazrat Omeri ishte përmalur aq shumë saqë e kishte zënë lemza dhe kjo gjendje I mbeti për një kohë të gjatë. Pas kthimit nga Jeruzalemi, Hazrat Omeri bëri një turne, ai udhtoi gjithë territorin e vendit, kontrolloi kufit dhe organizoi sigurinë e vendit. O arrit dhe misioni I tij me vizitën në Jeruzalem. Ai ndoqi të njëjtën rrugë për të kthyer në Medinë që kishte përdorur për të shkuar. Kur mbriti në Xhabie, Faruku I Madh, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu bëri ndalesë disa ditore dhe pastaj nisi rrugën e kthimit në kalin e tij drejt Medinës. Hazrat Aliu dhe muslimanët e tjerë në Medinë kishin mësuar të gjitha punët dhe ngjarjet e prisit të besimtarëve gjatë udhëtimit të tij në Palestinë. Ata pritën jashtë Medinës në një organizim madhështor. Hazrat Omeri hyri në xhaminë e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe fali 2 rekate namaz pranë faltores. Pastaj ai ngjiti në mimber, kurse njerëzit ishin mbledhur rreth tij. Ai falënderoi dhe madhroi Allahun e Madhërisëm dhe pastaj dërgoi selavate të dërguarit të tij sallallahu alajhi wasallam dhe tha: O njerëz, Allahu ka bërë shumë dhunti mbi këtë ummet, me qëllim që ata të lavdrojnë dhe të falënderojnë atë. Allah I ka dhënë nderim të veçantë mesazhit të këtij ummeti dhe I ka bërë të bashkuar. Allahu ka dhënë atyre fitore madhështore përballë kundërshtarëve, u ka dhënë përkrahje të madhe, u ka dhënë nderim dhe pozitë, u ka dhuruar pushtet dhe autoritet në tokë dhe I ka bërë trashëgimtar të territorit, banesave të pasurisë së idhujtarëve. Prandaj gjithmonë shprehni falëndrim ndaj Allahut të Madhërisëm, sepse ai do t'ju dhurojë më shumë. Lavdroni Allahun me dhuntit që ai ju ka falur. Ai gjithmonë do t'ju bekojë me dhunti. Allahu na baft ne dhe ju prej robërve falëndërues. Pastaj Hazrat Omeri zbriti nga mimberi. Hazrat Kalifi parë radhiyallahu anhu ka thënë që në rrethimin e Jeruzalemit për iftarin do të lejonin vetëm kalifin e muslimanëve të hyjnë te brenda. Atëherë Hazrat Omeri u nis bashkë me shërbëtorin e tij në plot thjeshtësi. Ata I hipnin devës me radhë, njëri pas tjetrit. Abu Ubeda I tha për të ndëruar veshjet dhe që të hipte në kal. Ai në fillim pranoi këtë kërkesë, por pak më vonë Hazrat Omeri zbriti nga kali dhe tha: "Pasini rrobat e mia dhe më ktheni devën time." Kur Hazrat Omeri mbriti në Jeruzalem, Betriku e të tjerë u impresionuan nga prania e tij dhe dorëzuan qelësat e qytetit. Ata thanë se nuk kishin mundësinë të ndesheshin të përballonin një komandant të tillë.
Hazrat Khalifi dyut radhiyallahu anhu ka përshkruar këtë ngjarje me këtë fjalë: në Jeruzalem ka një xhami dhe ai vend është po aq i shenjtë dhe i nderuar për hebrejt siç është Qabia për ne muslimanët. Gjatë kohës së muslimanëve kur Jeruzalemi u pushtua për tyre, të krishterët kishin dëshirë që Hazrat Omeri të falte namazin brenda në kish, por u refuzoi kërkesën duke thënë se druhet që nëse do të falte namazin brenda në kish, muslimanët do të kthenin atë në një faltore. Kështu ai bëri adhurim jashtë këtij objekti. Hazrat Khalifi dyut radhiyallahu gjithashtu ka shkruar se muslimanët pushtuan Palestinën në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Ai hyri në Jeruzalem dhe në atë moment priftërinjtë dolën jashtë dhe i dorëzuan qelsat e qytetit. Ata gjithashtu i thanë: ju jeni sunduesi ynë, falni 2 rekate namaz brenda në kish që të jeni i kënaqur se keni adhuruar në vendin që është i shenjtë si për ne, po ashtu për ju. Hazrat Omer radhiyallahu anhu tha: on nuk mund të falem në faltoren tuaj, pasi jem prisi i këtyre muslimanëve dhe ka të ngjarë që nesër ata të pushtojnë këtë faltore dhe arsyetojnë veprimin e tyre me logjikën se kjo është i shenjtë për ta. Prandaj unë do të falem jashtë këtij objekti, me qëllim që të mos cenohet faltoria juaj. Në vitin 17 pas hijretit, bizantinët bën përpjekjen e fundit për të rifituar Jeruzalemin dhe kjo përpjekje shënoi përfundimisht pushtimin e plotë të muslimanëve në Siri. Me që fitoret e muslimanëve po shtoheshin gjithnjë më shumë dhe kufit e shtetit musliman po zgjeroheshin vazhdimisht, shtetet fqinje ishin friksuar se edhe ato do të jenë në shënjestër të këtij zgjerimi. Kështu që banorët e Gjezires, të cilat jetonin në territorin midis Irakut dhe Sirisë dhe kishin humbur çdo lloj shpresë nga Yazgirdi pas ikjes së tij në Rej, i shkruan një letër Herakliusit që nëse ai do të dërgonte ushtrinë e tij përmes rrugës detare dhe për të luftuar me muslimanët dhe për të dëbuar ata nga vendet e pushtuara, atëherë ata gjithashtu do të ofrojnë ndihmën e tyre. Herakliusi shqyrtoi këtë kërkesë dhe arriti në përfundimin që ky veprim nuk kanose nga ndonjë frikë e madhe, ndërsa banorët e Gjezires i shkruan sërish Herakliusit dhe kjo e bindi atë akoma më shumë se ata nuk po bënin ndonjë dallavere në këtë plan. Ai gjithashtu kishte parë që shumica e arabëve të krishterë përgjigjeshin besnikërisht lidhjes fetare dhe vdekja në këtë kauz e quanin të shenjtë. Herakliusi kishte më shumë se një vit që ai kishte pasur disfat në Siri, prandaj nuk kishte më edhe frikën që kishte pasur përpara. Ai gjithashtu kishte mësuar se që disa vendet kufitare gjithashtu tashmë ishin stabilizuar dhe ishin në gjendje të i bënin ballë sulmit të muslimanëve. Përveç kësaj, flota e tij ushtarake ishte plotësisht e mbrojtur, si dhe ai dinte se muslimanët i friksoheshin ujit dhe gjithçka që vinte nga uji. Kjo ia forcoi akoma më shumë vendosmërinë dhe ai pranoi kërkesën e banorëve të Gjezires. Përmes letrave, ai nxiti fiset kundër muslimanëve dhe i njoftoi se flota e tij ushtarake ka marrë urdhra që të mbrijë sa më shpejt nga Aleksandria në Antakia me ushtrinë dhe mjetet luftarake. Me marrjen e kësaj letre nga Herakliusi, këto fise ngritën një ushtri për 30.000 ushtarësh dhe nga Gjezira u nisën drejt Homsit. Hazrat Abu Ubaida kishte marrë të gjitha këto lajme dhe ai thiri Hazrat Khalid ibn Walidin nga Kenasrini. Të dy komandant pas konsultimit arritën në përfundimin që të gjitha ushtrit muslimane të bashkoheshin në Sirinë e Veriut. Sipas këtij plani, qetat e të gjitha reparteve ushtarake në Antakia, Hama, Homs, Aleppo apo vendet të prafërta u mblodhën në Homs. Në anën tjetër, lajmi që ushtrit e Herakliusit po vinë nga rruga detare, ndërkohë fiset e Gjezires po marshojnë drejt Homsit për një sulm të fuqishëm. Kjo situatë kishte alarmuar muslimanët dhe ata nga Kurejshtja pyesin njëri tjetrin se si mund të zëmbrapse kjo zulm. Kur flota e Herakliusit mbriti në portën e Antaksias, populli u bashkua atyre dhe ata hapën me njëherë portat e qytetit për ushtarët bizantin.
Populli kishte bërë kryengritje dhe flakët e anarkisë ishin përhapur në mbar Sirinë veriore. Hazrat Abu Ubaida i gjeti veten të rrethuar në Homs, pasi kryengritësit e kishin rrethuar nga të gjitha drejtimet. Ata po shikonin ushtrinë armike si po përparonin kundër tyre nga deti dhe shkëtëtira. Ai mblodhi shokët e tij për kuvend dhe u tregoi se kishte shkruar një letër prisit e besimtarëve dhe i ka kërkuar ndihmë në këtë çast vendimtar. Pastaj ai i pyeti se a duhet të luftonin me armikun jashtë në fushë apo të prisnin ndihmën ushtarake nga Medina dhe deri atëherë të luftonin duke u mbyllur në fortesë. Përveç Halid ibn Velidit, të gjithë komandantë ushtarak këshilluan për të luftuar brenda fortesës dhe për të kërkuar menjëherë ndihmën ushtarake nga Medina. Hazrat Abu Ubaida pranoi mendimin e tyre, por për të luftuar brenda fortesës dhe u kundërvu këshillës së Hazrat Halid ibn Velidit, për të luftuar jashtë fortesës. Në këtë mënyrë Hazrat Abu Ubaida i forcoi pikat kufitare dhe shkroi mendimet e komandantëve ushtarak në oborin e kalifatit. Hazrat Omeri nuk donte të injoronte faktin që nëse ushtrit muslimane në Siri dhe Irak përballeshin me një situatë të tillë të rrezikshme, do të vihen në rrezik edhe fitoret e muslimanëve dhe ata do të ktheheshin në gjendjen e tyre të mëparshme, siç ishte në fillim të kalifatit të tij. Kjo që arsyeja Hazrat Omeri qysh në fillim kishte urdhëruar për të themeluar qytetet si Kufa dhe Basra. Në këto qytete nuk jetonte asnjë jo musliman dhe ato po shërbenin si reparte ushtarake. Përveç kësaj, ai kishte vendosur në secilin prej 7 qyteteve të tjera nga 4000 kalorës, të cilat ishin gjithmonë në gjendje gatishmërie për të përballuar çdo lloj situate. Kur letra e Hazrat Abu Ubaidas mbriti në borin e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, ai menjëherë kuptoi se ky kryekomandant i madh musliman gjendet i rrethuar nga një rrezik i madh. Ai menjëherë dërgoi një kalorës drejt Hazrat Saad ibn Abi Waqasit me porosinë që ditën ai merrte, pra që ditë të merrte këtë mesazh, ai menjëherë dërgonte një kalorës dërgonte me Kaka ibn Amru me ushtrinë e tij si forcim drejt Homsit, pasi Abu Ubaida ishte rrethuar dhe ndihma të mbrinte sa më shpejt. Në zbatimin e këtij urdhëri, Hazrat Saad ibn Abu Waqas nisi një kalorësi prej 4000 ushtar të kalitur në udhëheqjen e Kaka ibn Amrut nga Kufa drejt Homsit. Gjendja ishte kaq alarmante dhe i prisht saqë marshimi i 4000 kalorësve në drejtimin e Kakait nuk ishte mjaftueshëm, pasi numri i ushtarëve të cilët kishin ardhur nga Gjezira në Homs ishte 30.000, ndërkohë ushtria që Herakliusi kishte dërguar përmes flotës ushtarake në Antakya ishte përveç tyre. Hazrat Omeri dinte se ushtarët e tij po përballeshin me banorët e vendit pothuajse në çdo qytet. Nëse ata do të largoheshin nga këto qytete dhe të mobilizoheshin në Homs, atëherë ky veprim do të shkaktonte përmbysjen e krejt administrimit në Siri. Prandaj, pas dërgimit të qetës së Kakait nga Kufa, ai dha gjithashtu urdhrat që pasqyrojnë largpamësinë dhe urtësinë e tij. Fiset të ndryshme nga Gjazira kishin guxuar të sulmojnë Homsin, pasi ishin të bindur se vendbënimet e tyre ishin jashtë sulmeve të muslimanëve. Nëse do të sulmoheshin këto vendbënime, ata me siguri do të tërhiqeshin dhe rrjedhimisht do të ktheheshin nga Homsi, dhe kështu do të hiqe presionin ndaj Abu Ubaidas dhe ushtrisë së tij. Për këtë qëllim, Hazrat Omeri shkroi Saad ibn Waqasit që të dërgonte një qetë në udhëheqjen e Suhel ibn Adit në qytetin Raqa të Gjezirës. Ishin pikërisht banorët e Gjezirës të cilët kishin nxitur bizantinët për të sulmuar Homsin dhe të njëjtin veprim kishin bërë edhe banorët e Kerkisjes. Ai gjithashtu e porositi Saadin për të dërguar qetën tjetër në komandën e Abdullah ibn Itbanit për të mësyer në Sibenin. Banorët e Kerkisjes kishin nxitur banorët e këtij qyteti për kryengritje. Pastaj të drejtoheshin Haranit, kryeqytetit të Gjezirës, si dhe Rohës dhe të dëbonin kryengritësit prej andej. Ai gjithashtu e porositi Saadin për të dërguar qetën e tretë në udhëheqjen e Walid ibn Aqabas drejt fisëve të krishterë Rabia dhe të Nuh të Gjezirës. Ai gjithashtu dha urdhër për të dërguar edhe Ilyas ibn Ghanam në këtë front, nëse plasët lufta e të gjitha qetat do të vepronin në udhëheqjen e Ijaz ibn Ghanemit.
Në këtë mënyrë, kur marshuan të gjithë komandant me qetat e tyre drejt Gjezires, ushtria e tyre e cila kishte rrethuar Homsin, hoqën rrethimin dhe u tërhoqën menjëherë për të mbrojtur Gjeziren. Kjo ishte strategjia dhe taktika e Omerit radhiyallahu anhu, se në vend të grumbullohej e gjithë ushtria muslimane në një vend, ai dërgoi qetat pikërisht në qytetet dhe vendbënimet e tyre, nga të cilat kishin ardhur kryengritësit. Rrjedhimisht, duke parë që muslimanët po mësunin qytetet, ishuet dhe territoret e tyre, ata menjëherë hoqën rrethimin e Homsit dhe u kthyen nga kishin ardhur. Hazrat Omeri nuk u ndal me kaq. Përkundrazi, ai kishte kuptuar se pavarësisht humbjeve të njëpasnjëshme, Herakliusi kishte dërguar ushtrinë përmes rrugës detare, pasi kishte besim në fuqinë e tij dhe ishte bindur se ai vetëm mund të mposhte muslimanët. Prova e këtij vetbesimi ishte fakti që ai kishte caktuar djalin e tij Konstantin komandantin e ushtrive që kishin ardhur nga Aleksandria përmes flotës detare. Sipas planit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, Kakai u nis bashkë me 4000 kalorës drejt Homsit. Suhel ibn Adi, Abdullah ibn Itbani, Walid ibn Uqaba dhe Iyaz ibn Ghanami u nisën për të mposhtur kryengritjen e banorëve të Gjezires. Ndërkohë, Hazrat Omeri u nisë nga Medina për të shkuar në Homs dhe rruga sa i ndaloi në Gjabje. Banorët e Homsit kishin mbështetur bizantinët në rrethimin e Homsit. Ata kishin mësuar për ardhin e ushtrisë muslimane nga Iraku, por ata nuk i dinin se kjo ushtri a do ta sulmonte qytetin e tyre Gjezire apo Homsin. Prandaj ata ndërmorën masat për mbrojtjen e qytetit dhe popullit të tyre dhe u ndan nga bizantinët. Një mëngjes kur zgjua Abu Ubeda, ai mësoi se fiset e Gjezires ishin kthyer në vendin e tyre dhe përballë muslimanëve kishin mbetur vetëm ushtria e Herakliusit. Ai thiri kuvendin e komandantëve dhe i njoftoi se kishte ndërmend të dilte në fush betejë për të luftuar me ushtritë bizantine. Ky njoftim e gëzoi pa mas Hazrat Khalid ibn Velidin dhe shtoi, para se të organizohen bizantinët për situatën e re, ne duhet të hidhemi menjëherë në sulm. Hazrat Abu Ubeda i drejtua ushtarëve dhe mbajti një fjalim të zjarrt dhe u tha: "O musliman, ai që tregon qëndresë të guximshme sot, nëse kthehet i gjallë nga lufta do të fitojë pozitën dhe pasurinë, dhe nëse vdes do të vdes si dëshmor." On dëshmoj se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë çdo kush që vdes duke mos qenë dëtar, me siguri do të hyjë në xhenet. Ushtria e çegashme dhe mezi priste për të hedhur në sulm. Fjalimi e Abu Ubaidas u ngroh zemrat dhe ushtarët menjëherë ngritën armat. Hazrat Abu Ubaida marshoi përpara me pjesën qendrore të ushtrisë, ndërkohë Hazrat Khalid ibn Velidi drejtonte krahun e djathtë dhe Hazrat Abasi krahun e majt të ushtrisë. Plasi lufta midis dy palëve dhe përpara muslimanëve, bizantinët nuk dhanë ndonjë qëndresë dhe posuan një humbje të thellë. Kur Kaka ibn Amru mbriti në Homs me qetën e tij, kishin kaluar tashmë 3 ditë nga përfundimi i luftës. Në anën tjetër, Hazrat Omeri mbriti në Gjabja që binte në rrugën e Siris. Aty e takoi lajmtarin e Hazrat Abu Ubaidas radhiyallahu anhu, i cili njoftoi se 3 ditë para se të mbrinte Kakai në Homs, Allah i Madhërisëm u ka dhënë muslimanëve një fitore madhështore ndaj bizantinëve. Ai gjithashtu kërkoi udhëzimin e Hazrat Omerit nëse Kakai dhe ushtria e tij do të merrin pjesë nga plaçkat të luftës apo jo. Ky lajm e qetësoi Hazrat Omerin dhe ai ndjeu se nuk kishte më nevojë për të vazhduar udhëtimin. Ai prej andej shkroi një letër kujdestarit të popullit Abu Ubaidas dhe i porositi për të përfshirë banorët e Kufës në shpërndarjen e plaçkës, sepse vetëm lajmi i ardhjes së tyre e kishte tmerruar armikun dhe kjo ishte arsyeja e humbjes së tyre. Ai tha: Allah i shpërblef banorët e Kufës se ata mbrojnë territorin e tyre dhe mbështesin qytetet e tjera. Pastaj Hazrat Omeri u nis për në Medinë. Në anën tjetër, pas kësaj humbjeje, Herakliusit ishin prerë të gjitha shpresat dhe ai kur nuk guxoi të drejtojë Siris. Ndërkohë, kur rebelët mësuan se ushtrit bizantine janë hipur në anije dhe kanë ikur, kur ngritja u zhduk vetë. Kjo ngjarje kishte ndodhur në vitin 17 pas Hijretit dhe 3 vjet më vonë, në vitin 20 Hijri ose 641, Herakliusi vdiq. Kjo histori vijon edhe më tej
Tani do t'i përmend për disa antarë të ndjerë të cilët kanë ndruar jetë. Së pari do të përmend Çodri Said Ahmed Lakhan sahibin, i cili ishte ish shefi i stacionit hekurudhor dhe tashmë jetonte në Kanada, ka ndruar jetë në moshën 86 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte nipi i dy sahabëve të Mesihut e premtuar selam dhe gjyshi i tij Çodri Sikandar Ali sahibi kishte pranuar xhamatin në dorën e Mesihut e premtuar selam më datën 30 mars 1902 dhe nga viti 1904 deri në vitin 1928 kishte dhënë detyrën e mësimdhënies në Madrasa Talimul Islam dhe ishte prej atyre arsimtarëve të parë të cilët Mesihu premtuar selam i kishte caktuar gjatë jetës së tij. Çodri Said sahibi ndjeri ishte nipi i tij dhe ai gjithashtu pati mundësi për të shërbuar xhamatit, ishte antar i sistemit të testamentit edhe ka lënë pas përveç bashkëshortes 6 djem dhe 3 vajza dhe të gjithë fëmijë në një ose në mënyrë tjetër për shkak të edukimit të mirë po i shërben xhamatit dhe një nga djemt Fahim Ahmed Lakhan sahib është murabbi në Kenya dhe për këtë arsye nuk mundi të merrte pjesë në xhenazën e babait. Allahu i dhënë sabër dhe Allahu më mëshiroft të ndjerin. Ndjeri ishte njëri me sedër për çështjen e fesë dhe kur ishte student në vitin 1953 kishte marrë pjesë në manifestimin në tribunën e Mejlis Ehrarit dhe aty Ataullah Shah Bukhari kishte ngritur disa akuza të pa bazë, të pa vërteta ndaj Mesihut e premtuar selam, edhe kishte përdorur fjalë të pahishme kundër tij dhe ndjeri ishte ngritur më një herë dhe ishte drejtuar hoxhas dhe kishte thënë që ti po gënjen dhe e bëri të heshte. Edhe hoxha i kishte thënë turmës për të kapur këtë Mirzai dhe për të rrahur atë dhe ata u shtruan dhunë ndaj tij, por u përhap rrëmuje dhe paniku në këtë manifestim dhe gjithë organizimi u prish. Së dyti dua të përmend për Muhammad Shahabuddin sahib, i cili ishte zvendes amir kombëtar të Bangladeshit, ka ndruar jetën më datën 12 juli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kishte pranuar xhamatin në moshën 18 vjeçare në vitin 1964 në bazë të një ëndre, edhe ishte antar i sistemit të testamentit dhe ishte prej shërbëtorëve të parë të xhamatit, ishte një shërbëtor besnik i kalifatit, ishte i ndershëm, i përgjegjshëm, i qetë nga natyra dhe kuptonte shumë mirë interesat e xhamatit. Dhe ka paguar të gjitha qandat para se të ndronte jetë. Djali i tij i madh, Shamsuddin Ahmed Masum, është murabbi në xhamat dhe ka lënë pas 4 djem dhe 3 vajza dhe kishte pranuar xhamatin nga tabligu i xhaxhait të tij dhe në vitin 1963 kur kishte pranuar xhamatin kishte duruar kundërshtime dhe bojkotime nga familja dhe nga fisi i tij dhe ishte një prej cilësive të tij ishte që ishte i thjeshtë dhe i përkohur dhe dinte të kalonte jetën me pak dhe kishte cilësitë e durimit dhe mirënjohjes. Allahu e mëshiroft atë. Në vazhdim dua të tregoj për Raul Abdullah sahib nga Argentina, i cili ishte banori i Argentinës dhe ka ndruar jetë më 6 shtator. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Murabbi nga Argentina ka shkruar që ishte prej ahmedianëve të parë të vendit, edhe xhamati në Argentinë është themeluar vetëm para disa viteve dhe në vitin 2018 ishte njohur me xhamatin në një panair librash dhe pasi ra në kontakt me xhamatin, shokët e tij jo ahmedian, pra musliman, ishin përpjekur të nxjisnin dyshime dhe urrëtie kundër xhamatit. Megjithatë, ndjeri merrte pjesë në të gjitha programet e xhamatit edhe pavarësisht dyshimeve që ishin krijuar nga shokët e tij
Ai kishte ardhur në gjelsa salana në Angli me shpenzimet e tij për t'i qartësuar dhe për t'i larguar këto dyshime, dhe ishte takuar me mua, dhe edhe pas këtij takimi ishte plotësisht i qartësuar dhe kishte fituar bindje të plot për vërtetësinë e xhamatit dhe bëri bejat dhe bënte tabligh, u bënte tabligh njerëzve, dhe ishte i vetëm njeri nga familjen e tij i cili ishte musliman, dhe shokët e tij ishin përpjekur deri në momentin e fundit për të larguar ata nga xhamati, por i ndjeri me qëndrueshmëri të plot, qëndroi besnik xhamatit dhe kishte një sedër të madh për xhamatin, dhe me krenari tregonte dhe prezantonte veten si Ahmedian dhe merrte pjesë në të gjitha veprimtaritë e xhamatit me përkushtim të plot. Allahu e mëshiroft atë dhe u mundsoft të afërmve të tij që të pranojnë xhamatin. Inshallah pas namazeve do t'i udhëheq namazin e xhenazes së këtyre të ndjerëve. नमाजों के बाद इनके नमाज जनाजा गायब अदा करूँगा. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना. मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.